në Big Brother, askush nuk është më i mirë. Arbana, Arbana të lutem. Arbana, po e mendoj dhe nga jashtë, e merre vesh Arbana. Hajdar të lutem, sepse në këtë pikë kjo filloi duke qarë, fillove duke qarë ti më. Pare, pare treq. E tha që pak më parë që i ka lot krokodili, kështu që... E po qajnë, plas, Kështu që i mirë vazhdo lojën tënde, sepse i ka lot krokodili. E kuptojmë, por të gjithë në Big Brother jemi të barabartë, askush nuk është më i mirë dhe askush nuk është më i keq. Sabian je, Sabian, po. Sabian. E kuptoj që Sabianin e ke për zemër. Të përshëndes vlla, ti je qimçja, jo unë, Sabi. Arbana, një pyetje kisha. Po. Si e ka mamin? Mirë e ke Monika, shumë mirë. Kam si motër Arbana. Se Kam si motër Arbana. Se në këtë pjesë faktikisht edhe unë u preka. Arbana, të lutem. Monika, të fala sa teme. Faleminderit. Të fala dhe nga ana ime. Është i mirë ky dreqi Arbana, është i mirë sado që shaj. Të fala dhe nga ana ime. Po Faleminderit. Ha. E kuptoj. Inshallah e gjen kur dalësh jashtë. Faleminderit. Ore budalla, ç'të thosh tu mire? Po, aman më Arbana të lutem, e kupton ka vë këto kohët e fundit, kjo Monika ka filluar dhe po vë dorë. Të lutem, Arbana. Ore, ku nuk ashtu dire? Unë jam zë grua Monika, të lutem se na ke bërë me hije. Ju lutem mos u zini më, ju lutem. Po, po, zhaba. Dua që të pajtohemi. Arbana, në radhë të parë kam Pajtohesh me këtë Arbana. Mua si Arbër Hajdari që jam. Unë jam këtu dhe këta fillojnë zihen. Ndërkohë që unë kam po, fjalën. Do doja të flisja prapë. Do doja të flisja prapë unë. Monika, të lutem. Monika, të lutem, mbaj pak qetësi se po flas unë. Vazhdo Arbër. Iliri është një zotri burrë. Ato lot krokodili që ti si kam unë. E more po, po, vesh. Vazhdojmë të dëgjojmë Po, akoma e more debatin. vesh. Monika. Ju lutem. Arbana, të lutem, mund të vëni një kështu një pjesë publicitet sa ti thuaj çik brinjë verdha? Ore ti dreq. Ku ti dush brinjë ti? Kjo bën grua këtu. Ikën andej. Ne tani Ja, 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 ja. Ilir, ne tani jemi në përfundim të emisionit, Po. kështu që ne duam që të gjithë duam që ju të pajtoheni dhe mos të kemi më diskutime Mirë, dhe Arbana, zënka. mirë. Okej, këtu mbaron edhe emisioni Big Brother VIP Albania dhe shihemi Natën të martën. Arbana, të lutem, meqenëse jemi në përfundim, nuk e di nëse na shikon Sabi, Sabi, vlla, të përshëndet. Pika dy ulëre. Ka përshëndeti. Sabi, të përshëndet vlla. Ti ishe qinqa, tani unë do ta fitoj qinqën dhe do ta ndajmë gjysmë për gjysmë. Ty të rafsh, pika të rafsh. 70 dhe 35 ti. Mirë, ju falenderoj që na ndoqët Big Brother VIP Albania. Natën Arbana. Natën! Natën. Natën e mirë. Natën e mirë. Hajdar, të përshëndes vlla, dhe ti je vlla im. Hajdar, të përshëndes. Ike re, ike, ike re, ike, po ku jeti për 100 milion shere. Dhe tani pas pjesës humoristike që ishin përgatitur Ana dhe Kesi, do të kalojmë menjëherë tek Eiza. Ajo ka përgatitur një poezi dhe një kërcim për tani, për tani do të qëndrojmë tek poezia e saj.